Kulla të reja priten të ndërtohen në Tiran për të plotësuar panoramën e betonizuar në kryeqytet. Në çdo arterie kryesore, në rrugët kyçe të zonave më të populluara, aty ku 1 metër katror kushton sa rroge 6 muajve për një qytetar shqiptar, janë ndërtuar kulla të oligarkëve më të pasur të Shqipërisë. Një tjetër kullë 30 katëshe në ish bloki është dhënë leja për të ndërtuar nga Erjon Veliaj. Një tjetër kullë 40 katëshe do ndërtohet te Katedralja. Këto dy kulla do ndërtohen nga i njëti oligark. Te Kinema Millennium përflitet ndërtimi një tjetër kulle, e cila ka shkaktuar tronditje editoriale në media. Në krah të Sky Tower në blok, aty ku sot është një parking dhe Villa Ferdinand, po vjen një 30 ca katësh. Ky është në fazë të avancuar dhe me shumë gjasa është marrë dhe leje zhvillimit. Më sipër, ngjitur me katedralen tek ish BKT, është dhënë miratimi për një 40 katësh. Kësaj u bën letra sikur e dëmtoi tërmeti për t'i hapur rrugë kullës. Tek të dyja këto kulla, ndërtuesi është i njëjtë. Lart tek Kalaja e Tiranës, aty ku sot është Kinema Millennium, është në tentativë një tjetër kullë e madhe. Fati kësaj është pak më i paqartë, sepse është ndëruar në objekt sherri, shkruan gazetari Klodian Tomori. Madje bashkë me kullën Ice of Tirana, kjo e Kinema Millennium është një nga sebebet e tronditjeve në tregun mediatik dhe përbysjeve dramatike editoriale.